Çfarë do shohim nga Agim Band? Unë di që ju shpesh sillni dhe diçka bashkë ngjitur me një videoklip, sillni këngë të ndryshme. Shpesh. Po, Arjan, tash jemi, në qënë se jemi në muajnë e bekuar të Ramazanit, dhe tash jemi momentalisht në pauz, e shiojmë këtë muaj maksimalisht, dhe pas, me njerë pas këti muaj, dhe me thonë, fillojmë me punë, kemi angazhimet e tona, ahengjet e ndryshme, ku do t'jemi, po kemi edhe në plan program edhe të bëjmë diçka të mirë, sidomos diçka live për ato që e kërkon publiku nga ne. Do të bëjmë disa kong live, një ndoshta album të zdia, albuma disa kong, vetëm do t'i bëjmë disa kong live, do t'a bëjmë një kong, një videoklip shumë të mirë, ato e kemi, se nuk e preferojmë edhe me bona shpesh. Më thonë, gjithë e bëjmë para vitit të ri në periudhën për gjinimet vitit të ri, bëjmë diçka tre, dhe gjatë vitit e bëjmë një klip, edhe diçka, nuk preferojmë me bon shumë shpesh klipe, konga, sepse aty e kemi gjetë vetën dhe mendojmë se ashtu në ka shku mirë dhe ashtu vazhdojmë. Tani, më trego, a jeni të zënë për këtë verë, flasë me dasmë, po, shumë, që tani? Që tani, është, do më thonë, për këtë verë është me dërtit shumë mirë, kemi angazhimet shumë të... Interesimi malë. Interesimi malë, është interesimi malë edhe për vitin 2024, që nga banë mundi mirë se kure di para prakisht, se kure shë që nuk është ura interesimi, atër dëshmira vetit mas me thonë që ka është puna me heve se diçka sështë. Po kure shë që është rritë interesimi, e banë mundi mirë, banë tje vëmet ma shumë për punë, edhe mendoj se është te për mirë, vetëm dashë Zotit ta kemi shëndetin, tjetë situata i mirë për krejtë dhe punë është shumë mirë. E dhe tërë. Tani, Lartë, qëfar bënë në kohën e lirë përveç muzikës? Me qa merë? Kohën e lirë përveç muzikës me tërgu drejtë. Do njerë këshyri në film. Kam qef. Nuk del me gota, apo s'ke bërë? E ka kalu mosën që mund dali? E le,